Mirë, si kundër përmendëm edhe më herët, gjykata e posaçme apelit ka rrëzuar ankimimin e familjarëve të viktimave të 21 janarit që kërkojnë që dosja të rjetohet nga SPAK. Lidhemi me kolegun Edison Vatnigaj për më shumë detaje të këtij lajmi. Përshëndetje Edison. Po, Klodit, përshëndetje. Në fakt, gjykata e posaçme apelit ka vendosur mos pranimin ankimit të familjarëve të 21 janarit, ku kanë kërkuar dhe kanë kundërshtuar vendimin e prokurisë posaçme për kalimin e kësaj çështje në prokurinë e Tiranës si kompetencë lëndore. Në fakt, pasi ka kaluar, pra dhe pasi ka shpallur mos kompetencë prokuria posaçme, kanë qenë familjarët e cilët janë adresuar me një ankim në apel që çështja e 21 janarit nuk mund të shqyrtohet nga prokuria e Tiranës, por është prokuria posaçme organi kompetent në të cilën do të vendose dhe gjykimin e kësaj çështje sigurisht e marrin në personave në pyetje në lidhje edhe me tragjedinë e 21 janarit. Në fakt, gjithë relatimi është marrë dhe vendimi është marrë në dhomë këshillimi nga gjyqtarja Igerta Hysi, ku tashmë familjarët e 21 janarit do të kërkojnë drejtsinë tek prokuroria e Tiranës. Kreu i SPAK në fakt kujtojnë këtu që Altin Dumani ka deklaruar se SPAK është në pritje se çfarë do të dalë nga hetimet e prokurisë Tiranës për të marrë më tej hapa të mëtejshme. Pra do të jetë fillesa tek prokuria e Tiranës më pas se kemi të bëjmë me element ku janë persona të përfshirë në vrasin e katër shtetasve në bulevard, pastaj do të jetë SPAK-u i cili do të ketë në dorë hetimet. Por deri në këtë fazë është prokuria e Tiranës si kompetencë lëndore për të hetuar 21 janar. Pra, edhe për ta qartësuar, deri tani kompetencë ka prokuria e Tiranës dhe familjarët e kanë kundërshtuar këtë duke i kërkuar SPAK-ut që ta hetoj dhe SPAK-u ka thënë që jo, duhet ta hetoj prokuria e Tiranës. Në fakt, ka qenë në nënhetim nga prokuria e Tiranës, por SPAK, familjarët janë ndërtuar SPAK-ut me një kallëzim, pra për ta marrë në dorë gjithë hetimin në fjalë, por SPAK e ka parë të arsyeshme dhe sipas ligjeve kur nuk ka persona pra që janë. Pra çështja do të vazhdojë të jetojë nga prokuria e Tiranës. Apo që kanë pasur zyrtar dhe ish zyrtar. Çështja do vazhdojë të jetojë nga prokuroria e Tiranës dhe këtë vendosin e gjykata posaçme apeli që kompetencë lëndore do të jetë prokuroria e Tiranës. E qartë. Ndërkohë për një çështje tjetër Edison që pritet të zhvillohet edhe sot në orën 14 mos gaboj, seanca e radhës për procesin Gërdec ku akuzuar është ish-ministri Ahmediu. Çfarë pritet ndonjë? Po, në fakt, ishtë ministri Mediu, avokatet e ti do të paraqiten në gjykatën e posaçme, pasi është një proces tashmë që duket që kur po fillon edhe njerë nga zero, pasi do janë legitimuar 290 viktimat veprës penale, pra jo viktima që kanë humbur jetën, por dhe viktimat e veprës penale nga tragjedia Gërdecit, ato do thirrën në gjykatën e posaçme, ku kanë të drejtën në njohës e procesit gjyqësor, ndaj ishtë ministri të mbrojtjes Fatmir Mediu, por edhe pyetjen drejtuar vetë personit, vetë Mediu, sigurisht gjatë procesit të kaluar, kujtojmë tu që vetë avokati Ardian Visha, avokati i zotit Mediu, shpreh në kundërshtime në fakt me sjelljen e prokurorisë, ku ka legitimuar edhe familjar, duke u shprehur se ka qenë kjo prokurori e cila nuk ka pranuar fillimisht legitimimin e familjarëve të Gërdecit dhe tashmë po vepron me dy standarde, duke legitimuar ato dhe duke u miratuar edhe nga gjykata e posaçme. Në fakt nga ana e gjykatës si është lënë porosi që për 290 persona të njoftohen nëpërmjet edhe atëshimit që do të bëhet në njoftimet e SPAK-ut, por edhe në faqen e webit ku do të njihen në gjithë procesin gjyqësor. Sigurisht do të jetë një proces i gjatë i cili do të pres edhe përfundimi se si do të vijoj. Aktualisht ai është me gjykim të shkurtuar dhe nga ana tjetër do të ketë edhe seanca të tjera gjyqësore ku do të merret vesh nëse Zoti Mediu do të vijoj pra me gjykim të shkurtuar apo do të heqë dorë nga gjykimi i shkurtuar dhe do të vijoj me gjykim të zakonshëm. Qartë. Edison, faleminderit për informacionet që përcollën në studio, punë të mbarë për ty. Ndërkohë